Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se po takohemi në A23. Pas pak minutash në studio do të kemi avokatin Tom Gashi, me të cilin do të flasim për AKP-n, rastet e blerjeve të tokave me çmime shumë të lira dhe procesin, për të cilin Gashi kishte pasur kritika vazhdimisht, kurse në linjë të drejtë për drejtë do të kemi kolonelin e FSK-s e Jup Maqedonci, i cili drejtoi ushtrimin e FSK-s në kuadër të Defender Europe 21 të Aleancës së NATO-s. Për fillimisht i ndjekim titujt kryesor të ditës. Arrihet marrëveshja me prodhuesin Pfizer për blerjen e mbi 1.2 milion dozave të vaksinës anti-Covid. Qeveria gjithashtu lehtëson masat anti-Covid dhe hiq homologimin për veturat e importuara. Besian Mustafa, djali i aktivistit të LDK-s Gjemal Mustafa, thotë se më shumë se atentatori ka rëndësi gjetja e urdhërdhënësit për vrasjen e babait të tij. Ish-kryeministri Haradinaj dhe shumë zyrtar të tjerë, përfshirë këtu edhe vëllezër të ish-deputetëve, kanë privatizuar parcela tokash me çmime jashtëzakonisht të lira. Qeveria e Kosovës ka arritur marrëveshje me prodhuesin Pfizer për blerjen e mbi 1.2 milion dozave të vaksinës anti-Covid. Gjithashtu, qeveria ka vendosur për lehtësimin e masave anti-Covid e qeveria Kurti ka hequr edhe homologimin për veturat e importuara. Ta ndjekim tani raportin e përgatitur nga Driton Sadiku. Brenda disa ditëve pritet që në Kosovë të vinë vaksinat, por kësaj radhe të blera nga qeveria e Kosovës. E kemi një lajm të mirë se por sa janë përmbyllur në mënyrë të suksesshme negociatat për ardhjen e vaksinave në Kosovë, me çrast ne kemi blerë vaksina nga prodhuesi Pfizer. Qeveria e Kosovës ka nënshkruar marrëveshje me prodhuesin Pfizer për blerjen e mbi 1.200.000 dozave të vaksinës. Deri me tani, Kosova kishte pranuar disa donacione të ardhura nga Alianca e Kovaksit dhe Bashkimi Evropian. Gjithashtu, qeveria ka miratuar edhe propozimin për lehtësimin e masave anti-Covid. Në bazë të këtyre lehtësimeve do të hiqet kufizimi i lëvizjes për qytetarët, ndërsa gastronomëve u lejohet të punojnë deri në orën 23. Qeveria Republikës Kosovës sot ka vendosur për një sër masash lehtësuese me tekst të veçantë, heqjen e orës policore, zgjatjen e orarit të punës për shërbimet e gastronomisë deri në orën 23, lejimin e lëvizjes pa maska të qytetarëve gjatë ecjes kur janë në ambiente të jashtme dhe kur janë vetëm. Të gjitha këto masa do të hyjnë në fuqi nga e hëna e datës 31 maj. Ndër të tjera, ministri Vitia theksoi se nëse numri i të infektuarve vazhdon të jetë në rënje, nga 15 qershori do të lejohen edhe dasmat dhe ahengjet tjera familjare. Por për kunder lehtësimit të masave, ministri Vitia u bëri thirrje qytetarëve që të kenë kujdes pasi që virusi ende nuk ka kaluar. Po ashtu qeveria ka miratuar projekt ligjin për plotësim ndryshimin e ligjit për automjete që nënkupton heqjen e homologimit për veturat e importuara nga vendet e bashkimit evropian. Përkatësisht projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për automjete, në këtë mënyrë ne po e bëjmë hapin e duhur dhe hapin e radhës për të largu homologimin si detyrim për veturat e importuara nga shtetet e bashkimit evropian apo ato të cilat kanë përshtatshmëri të ngjashme, sikur se kemi ne në Kosovë. Ndryshe, kjo ishte mbledhja e 14 e qeverisë Kurti 2. Në emisionin direkt të ATV-s, ish-ministri i bujqësisë Besian Mustafa, njëkohësisht djali i aktivistit të LDK-s Gjemal Mustafa, ka thënë se më shumë se atentatori ka rëndësi gjetja e urdhërdhënësit për vrasjen e babait të tij. Sa ka shpresë që gjykata speciale të zbulojë këtë rast, ta ndjekim tani raportin. Janë bërë afër 21 vjet nga vrasja e ish aktivistit të LDK-s Gjemal Mustafës dhe drejtësia ende nuk ka thënë asgjë për këtë rast. Ndonë se rasti pohetuat edhe nga gjykata speciale dhe për të tashmë ka dhe të akuzuar, ish ministri bujqësisë Besian Mustafa thosë se më shumë se atentatori ka rëndësi gjetja e urdhërdhënësit për vrasjen e babait të tij. Është i rëndësishëm planifikuesi, urdhërdhënësi, pra kush ka dhënë urdhër që babai im dhe qindra aktivist tjerë, udhëhec tjerë të lidhur demokratikë të Kosovës,
të vriten në periudhën e hershme të pas luftës. Ndonë se me këtë rast ishin marë fillimisht UNMIK-u e me pas e Uleksi e edhe institucionet vendore, asnjëherë nuk ishte zbardhur kë rast, kurse Mustafa thot se ka pak shpresë që edhe gjykata speciale ta zbuloj rastin e vrasjes e babait të tij. Nuk di nëse edhe gjykata speciale nuk e zbardh këtë rast, kur do ta zbardh. Pra, a besoj, historia më tregon që institucionet e Kosovës, shoshin tuaj, shoshin vendore, kanë dështuar në zbardhjen e këtyre rasteve, por jam njëri si gjithë tjerë dhe shpresat dese fundit dhe po shpresoj. Ish aktivisti dhe njëri ndër udhëheqësit e LDK-s, Gjemail Mustafa, u vra me 23 nëntor të vitit 2000 në hyrjen e banesës e tij në Prishtinë. Në vizitën e përbashkët me kryeministrin Albin Kurti në stërvitjen e FSK-s me ushtrinë amerikane, presidentja Vjosa Osmani tha se partneriteti Kosovës me SBA-n dhe me aleatët perëndimor është i paluhatshëm. Duke folur për synimet për antarësimin në NATO, kryeministri Kurti premtoi rritje të buxhetit për FSK-n. Partneriteti i Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët perëndimor është i paluhatshëm, tha presidentja Vjosa Osmani gjatë vizitës së saj në kampin e FSK-s në Gjakov në stërvitjet ushtarake Defender Europe. Pasi foli për luftën për liri të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe misionin e FSK-s për sigurimin e paqes dhe stabilitetit, komandantja supreme foli për stërvitjen e përbashkët me ushtrinë amerikane. Është rikonfirmim i një aleance të fortë sa guri. Një aliancë ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne së bashku me shumë vende të tjera e rikonfirmuam sot orientimin ton strategjik, e rikonfirmuam sot rrugën ton të përbashkët përpara drejt integrimeve euroatlantike dhe rikonfirmuam sot se gjaku i derdhur për këtë vend nuk ka shkuar hiç. Kryeministri Albin Kurti, i cili premtoi mbështetje financiare për ushtrinë, tha se FSK-ja është mishërimi së kaluarës së dhimbshme dhe të lavdishme të Kosovës, i së tashmës sfiduese dhe i së ardhmes në NATO. Ne e dim prej nga vim, e dim edhe ku do të shkojmë. Pra, vim prej përpjekjeve të popullit ton shekullin 20 për liri, pavarësi e bashkim që kulmuan me luftën shërimtare me UÇK-n dhe në anën tjetër e dim se ku do të shkojmë. Do të shkojmë në aleancën më të madhe ushtarake që një historia e njerëzimit e kjo është NATO-ja. Duke folur për stërvitje që përmbahen në Gjakov, që nga 17 maji, komandanti i FSK-s Rahman Rama tha se Kosova synon të bëhet pjesë e aleancës euroatlantike. Gjitha to që kemi pa dhe vlerësimet që kanë ardhë, ende nuk i kemi zyrtarisht, por mund të konfirmoj që është arrit qëllimi, është arrit objektivi dhe shumë shpejt presim validimin për herë parë të njësive tonë ose kompanisë tonë mbi bazën e misionit dhe detyrave të reja, bazën e ligjet e Republikës Kosovës. Në ushtrimin Defender Europe, që është stërvitja më e madhe ushtarake e NATO-s në Ballkanin Perëndimor pas luftës së dytë botërore, në mesin e mira ushtarëve të kësaj aleance, po marrin pjesë edhe 330 pjesëtarë të FSK-s. E tani në një linjë të drejtë për drejtë kemi kolonelin Ejup Macedonci, i cili ishte drejtori i FSK-s në këtë ushtrim të përbashkët të FSK-s me aleancën më të madhe ushtarake në botë, NATO-n. Përshëndetje zotri Macedonci dhe mirë se erdhët në A23. Përshëndetje dhe mirë se gjeta. Atëherë zotri Macedonci, ka përfunduar ushtrimi i forcave të sigurisë së Kosovës në kuadër të stërvitjeve ushtarake të NATO-s në Evropë. Ju si drejtori i këtij ushtrimi, na përshkruani përvojën e FSK-s në këto 12 ditë. Po, so për sqarim, ushtrimi Defender 21 Europe është ushtrim që drejtohet nga ushtria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Evropë dhe Afrikë, që është i dizajnuar për të ndërtuar ndërveprueshmërin në mes të partnerve, si dhe për të ndërtuar gatishmërin operacionale të shërbove dhe vendeve partnere. Këtë vetë kjo ushtrim është realizuar në tri zona kryesore, pra në regionin e Baltikut, në regionin e Detit të Zi dhe në regionin e Ballkanit Perëndimor, ku gjendet dhe vendi ynë. Çka është e veçantë për këtë ushtrim është fakti që kjo ushtrim për të parën herë realizohet në vendin tonë,
Pra një ushtrim I këtij niveli realizohet edhe në vendin tonë, që e fut Kosovën në mesin e 16 vendeve, të cilat mirëpresin trupat amerikane, por edhe ushtrimet në kuadër të Defender 21. Po në aspektin profesional, zotri Macedonci, cilat janë më të rija të fundit nga armatimi aliancës më të madhe ushtarake, a janë përditësuar si FSK? Po ne në vazhdimësi përditësojmë jo vetëm armatimin, ne përditësojmë doktrinën, përditësojmë trajnimet, përditësojmë teknologjinë, përditësojmë njërën e trajnimet, njërën e drejtimit të ushtrimeve dhe normal edhe planifikimit për realizimin e aktivitetet tona. Ne vazhdojmë të jemi të përditësuar, falë kryesisht në mbështetjes që kemi të vazhdueshme nga shtetet e bashkuara të Amerikës, por dhe vendet të tjera të NATO-s, që kryesisht janë të fokusuar në edukimin e kapacitetet tona humane në përtrajnime dhe shkollime të ndryshme në akademi të ndryshme në përbot. Me që jemi tek armatimin, në qëfar gjendje është FSK sa I përket pajisjeve ushtarake dhe cilat janë blerjet e fundit të ushtrisë o Kosovës? Ushtria Kosovës vazhdon blerjet bazuar në një plan gjithëpërfshirës të tranzicionit, pra blerjet janë duke vazhduar vazhdimisht në forcën e sigurisë Kosovës të gjitha llojeve të armatimit për të cilat kemi në përbërje njësi të cilat janë në kuadër të konceptit e operacioneve. Pra ne blejmë armatim varësisht prej konceptit qysh e kemi ndërtuar njësi për të kryer operacione. Kemi blerë së fundmi gjithashtu edhe automjete të blinduara, vazhdojmë të blejmë edhe pjesë të armatimit, edhe armatim të ndryshëm, cilë dhe tjetë në funksion të dërtimit të kapacitetet për të kryer detyrat në kuadër të misionit të FSK-s. Zoti Macedonci, në një fotografi që ka qarkulluar gjatë ditës, kemi parë një ushtare grua e FSK-s që bart armatim në trup diku 14 kg. Sa është vështirë të jesh ushtarak ose ushtarake grua për të rinjt që dëshirojnë të aplikojnë për të bërë pjesë e FSK-s në të ardhmen? Po, çdo gjë është e mundur, edhe ushtria është një profesion I cili nuk përcakton gjinin e cila duhet jetë përbërse e saj. Pra, për ne më rëndësi është jetë ushtarë, nuk ka në ushtri zakonisht femër, moshë, apo komunitet të ndryshëm, ka ushtarë I cili është I gatshëm të përballojë edhe sfidat fizike, edhe sfidat psiqike, edhe sfidat të tjera në cilat ballafaqohet. Të gjithë pjesëtarët e FSK-s trajnohen fizikisht, trajnohen me armatime të ndryshme, trajnohen në mënyra edhe format të ndryshme për të qenë të gatshëm për të përmbushur misionin. Pra, nuk ka shumë dallim këtë aspekt gjinia, ka dallim në këtë aspekt performanca që pjesëtarët e tregojnë gjatë përgatitje fizike. Zotri Macedonci, për fund, a ju ka bërë krenar paraqitja e 330 ushtarve të FSK-s në Defender Europe 21? Po, me të vërtetë në ka bërë krenar jo vetëm Forcën e Sigurisë Kosovës, jo vetëm Ministrinë e Mbrojtjes dhe vendin tonë, po edhe partnerët që kanë qenë pjesë e këti ushtrimi e kanë potencuar disa herë që motivi ka qenë një ndër motivet më të larta që atë kanë po dikon në përbot. Pra, ushtarët tonë kanë treguar motiv, kanë treguar nga dishmëri, duke qenë se ne kemi ndërtuar dhe vazhdojmë të ndërtojmë kapacitet të reja. Në këtë rast, kemi validuar kapacitetet e këmësërisë, motivi ka qenë normal edhe më I lartë, edhe ajo dëshira për të qenë të suksesshëm në fund të këtij ushtrimi ka qenë në nivelin më të lartë të mundshëm. Atëherë, zotri Macedonci, ju falenderojmë që ishit sot me ne në A23 dhe që ndatë me ne gjitha këto informacione. Faleminderit për jush. Natën e mirë. E një shikues të nderuar po vazhdojmë me lajmin tjetër ku djen në seancën plenare, ku vendi ka shkarkuar bordin e Agjencisë Kosovare të Privatizimit me arsyetimin se viteve të kaluara nëpërmjet kësaj agjencie janë bërë shitje të tokave me çmime jashtëzakonisht të ulta. Në një raport të AKP, si cili përmban kontratat e nënshkruara deri më një korrik të vitit 2020, të cilin e ka siguruar ATV-ja, të shmon se ish-kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj kishte blerë një ari tokë për vetëm 3 euro e gjysmë. Raporti është dorëzuar bordit të drejtorve nga I cili edhe ishin aprovuar shitjet. Vetëm 3 euro e gjysmën për një ari tokë kishte paguar Ramush Haradinaj në procesin e privatizimit në mars të vitit 2010 përmes metodës spin-off.
Në total, ish kryeministri i Kosovës dhe lideri i AK-s kishte paguar 70.000 euro për 198 hektar tokë bujqësore me një plantacion të vishnjave dhe lajthive në Deçan. Në raportin e menaxhmentit të agjencisë së privatizimit për vitin 2020, i cili ishte dorëzuar bordit të drejtorëve e të cilin e ka siguruar ATV-ja, thuhet se prodhimtaria bimore Irzneq është shitur si ndërmarrje re. Nga privatizimi ka përfituar edhe vëllai i Recep Selimit, Ilaz Selimi. Në vitin 2006, ai kishte blerë fabrikën Speed në Klin, ndërsa në gusht të 2009-s privatizoi një tokë bujqësore në Klin për vetëm 5.26 cent arin. Ndërkohë, nën kryetari i OVL-UÇK-s Nasim Haradinaj në fshatin Rakës është bërë pronari një toke bujqësore për të cilin kishte paguar për një ari vetëm 17.7 euro. Përmes metodës spin-off në shtator të 2009-s, Haradinaj ka marrë në pronësi tokë edhe nga ndërmarrja shoqërore KBI Bujqësia në fshatin Kosureq të Pejës. Sipas këtij raporti, kompania Ramiz Kelmandit Elkos ka blerë tokë në fshatin Drejlaj të Rrugovës për vetëm 16 euro e 38 cent arin. Të gjitha shitjet ishin aprovuar nga bordi drejtorëve të AKP-s. Elkos nuk është ndalur me kaq pasi ka marrë në pronësi edhe toka të tjera bujqësore në Pejë, në fshatin Zahaq për vetëm 18.42 euro arin me një sipërfaqe prej 597 hektar. Në vitin 2005, kompania e Kelmendit ka blerë toka me një çmim të ulët edhe në Mitrovic, në Prizren, në Ferizaj e në Prishtinë. Me një çmim prej vetëm 7 euro 9 cent për ari, vëllezërit Gece në vitin 2009, përmes metodës spin-off, kanë blerë tokë bujqësore në Turiçevs të Skënderajt. Gjithashtu, kompania e vëllezërve të Gani Gecit, përmes privatizimit, ka blerë toka edhe në Mitrovic e Klin. Ish deputeti i AKR-s Islam Pacolli ka blerë 3 shëtitorët në Blinaj të Lipjanit në prill të 2017-s për vetëm 210 euro gjithsej. Kuvendi i Kosovës të njëjtën ka shkarkuar bordin e AKP-s. Opozita ka kritikuar këtë veprim, por kryeministri Albin Kurti tha se ky është hap drejt ndaljes së tjetërsimit dhe zhvatjes. Vetvendosja ka premtuar shuarjen e AKP-s dhe themelimin e fondit sovran. E shikues të nderuar, jemi rikthyer në studio me bisedën për sonte ku siç e paralajmërova më herët është me një avokati Tom Gashi. Mirëmbrëma zotri Gashi dhe mirë se erdhët në A23. Shëndetje, faleminderit për ftesë. Atëherë zotri Gashi, bordi i agjencionit të privatizimit është shkarkuar. Pritet edhe shuarja e këtij bordi, ndërkohë që pritet edhe themelimi i fondit sovran. Ju keni folur në vazhdimësi për keshpërdorimet në AKP. Në raportet e menaxhmentit të agjencisë së privatizimit për vitin 2020, të cilin e ka siguruar ATV, dalin të dhëna interesante rreth privatizimeve të tokave, kryesisht me shumë të vogla parash. Le të flasim tani rastet pak... E qartë. Veç e veç, një nga një. Okay. Po fillojmë me rastin e parë. Para se me folë për rastet veçanta që sigurisht ju dhe shikues të ju i kanë interes, mendoj që për ta është interesant që dihet se agjencioni kosovar i privatizimit është quajtur AKM. Po. Dhe kjo ka qenë një agjencion kinëse pasurit e Kosovës po shite në mirëbesim. Dhe thëtë AJM-ja e ka pasë dëmethonjen për mirëbesim, dhe këto kanë qenë në kohën e unëmikut, kështu që qysh atëherë, qysh prej vitit 2003, kemi fillu, po kanë fillu me privatizimet, thuja se të gjitha asetive të Kosovës, dhe deri me tani nuk ka ndonjë aset i vlefshëm i Kosovës i cili ka dhënë ndonjë rezultat, apo të themi që janë kthyer punëtorët në punë. Ne jemi në kohën e kapitalizmit, edhe pse kjo rrallë thuhet edhe nuk di pse nuk e thojnë, dhe privatizim më tegër dhe më dëmshëm nuk besoj që ka pasur në shtetet e regionit, por posaçërisht është e dëmshme për ne se si është e mundshme që ne fillimisht përjetuam dhjetra e dhjetra vite në okupim, por okupimi më i vrasht ishte në kohën e Miloševićit dhe ku me qindra mia punëtorë shqiptarë të Kosovës u larguan nga puna dhe ata kishin vetëm për shkak të përkatësisë nacionale, vetëm për shkak që ishin shqiptarë dhe ëndra e tyre ishte që një ditë nëse çlirohemi apo kur do të çlirohemi, do të kthehen në punë të tyre. Kjo nuk ndodhi bashkë për shkak të këtij agjencioni i cili ka një reputacion jashtëzakonisht të keq. Dhe thuja se fare pak, apo më themi as pak punëtor që kanë pritur në rreth 550 fabrika që kanë qenë në Kosovë,
thuja se asnjë prej tyre nuk është aftësuar për të kryer punë për cilin ishin të dedikuara. Do thotë fabrikat në Kosovë nuk i ndërtoi Serbia, nuk i ndërtoi as Jugosllavia, po i ndërtuan punëtor të shqiptar dhe të gjithë ata që punuan në periudha të gjata kohore. Dhe nëse një person do thotë ka pritur me dhjetra e dhjetra vjet, dhe kemi pas fatin që bashk me rezistencën e popullit Kosovës, shqiptar, bashk me UÇK dhe NATO-n, fitoj me 12 qershor të vitit 1999, lirin, pastaj pritja ishte Kosova shumë e shkatruar, mirë po disa prej asejteve ishin të rujtura, me qenë se ajo fuqi punëtore, shumica prej tyre sërbe që u lejuan të punojnë në kohën drastike të okupimit të fashistë të Miloševićit, për më tepër se 10 vite në momentin që këto fabrika ishin, themi, në gjendje si që ishin, nuk u lejua që të kthehen ata në punë për shkak se filloi një fazë e privatizimit me atë që e thash si AKM, do thotë Agjencioni i Kosovar i Mirëbesimit. Kështu e quajtur në kohën e Unmikut, dhe pastaj është transferuar dikun pas shumë viteve, vetëm është ndryshuar titulli, por para se të bëhet Agjencioni Kosovar i Privatizimit, kemi pas një situatë jashtëzakonisht të rëndë, ku askush nuk është marrur me te se duket që shumicës atyre që kanë qenë të involvuar në privatizim ju ka konvenuar, është gjetë një pjesë e madhe dokumentacionit të djegur, të thot në themi në borin e Agjencionit të Kosovar të Mirëbesimit, i cili u shëndru dhe prapë them vetëm e ndroj titullin, dhe askush nuk është marrë me këtë qështje. Ishin dokumentacionit të djegurat të cilat thjesht ishin provë se pofshihet aty privatizimi i kriminalizuar i një pjesët madhe të asejteve të Kosovës që në atë kohë fillun të bëhen asejtet Republikës Kosovës, por asejtet ishin tokën e Kosovës, pa marë parasysh se ishim apo nuk ishim shteti pavarur, dhe thëtë është një tragedi ekonomike kombëtare për qindra e qindra mija punëtor të cilët kur nuk u kthyer në vendet e punës e tyre, edhe pasi e fituam lirin me 12 qershor 99, edhe pasi shpallëm pavarësin në shkur të vitit 2008 dhe deri me ditën e sotme. Dhe aja që dijet, sigurisht që është pak sa e fështirë të përmendim me emra dhe me mbi emra, përveç destinacioneve që ndryshuan, ne kemi edhe televizione, kemi edhe ndërtime në tokat fabrikave, kemi loj-loj malverzimesh, por asni, thuja se prej atyra asejteve të cilat kanë qenë asete ekonomike për qytetarët e Kosovës nuk është funksionalizuar. E di që s'kime në pytë, për pëthëm pa në pytë fare, për shembul tani shumë shpejt do të vim në 22 vjetorin e qlirimit të Kosovës dhe keni një godin e cila është me madhja në Prishtinë, e cila është me madhja në Republikën e Kosovës dhe se cili prej atyre investitorve potencial, pa marë parasysh që vijen nga jashtë, sepse nuk dipë se preferojmë na investitor nga jashtë, mund t'jen investitor edhe të Kosovës, mund t'jen qytetarë tanë, e shohin një godin në qendrët të Prishtinës, thuje cila është grande. Dhe thëtë kure shek Grand Hotelin, i cili duket dhe thëtë një hotel te për i madhë dhe në qendrë të Prishtines, dikun me më te për se 97 ari tokë dhe i cili për 22 vite i ka dritat e fikura, asgjë nuk funksionan aty. Dhe thëtë kushdo që vjen e shek atë 22 vite pas luftës e shek që ky vend ende është largë normalitetit dhe ne nuk kemi përveç investime, nuk kemi as shfrytëzimin e këti aseti jashtëzakonisht të vlefshëm, për shembul, qeveri dhe me tani as ju ka shku në dërmend për shkak të vjedhjeve që i kanë bërë me grupe të interesit, që hotelin Grand me qenë se ka pas loj-loj malverzimes për te, dhe të të shqitur, është daluar shqitja, është këthyrë në procedura filestare, dikush ka investu 4 milion, dikush 8, dhe të dikush kënë se ka investu 20 milion, për këto duket që kanë qenë të dedikuara për diken, që ta ruaj për më tepër se 22 vite, dhe që ta privatizoj për vete, apo për diken të preferuar. Dhe atë që pomurona me thonë, shumë shkurt lutë në flaka, mendoj që ne e kemi të qartë, që me dhjetra e dhjetra objekte, qeveria e Kosovës ka marrë me qira dhe pagun jo dhjetra, po qindra miliona, ndoshta euro në këtë periudhë kohore, ka paguar dheri me tani për objekte private, sepse dikush aty e ka gjetë interesin e vetë dhe nuk ju ka shku në dërmend, thjesht nuk ka ndarë, sepse ata duhet jenë matë meqëm se onë dhe se ti, që ta marrin për shembul Grand Hotelin dhe ta shfrytëzojnë për institucionet të qeverisë, ku jo institucionet e qeverisë Kosovës, por besoj edhe të Shqipërisë, kishin pas hapësira të mjaftueshme, pas një euro, pas një lek që ta shfrytëzojnë për më tepër se 22 vite. Dhe është pak sa e rëndë kur një pjesë të privatizimeve, si që pam edhe në kronikën e juaj, i kanë bërë edhe pjesëtarë të UÇK-së, i kanë bërë edhe zyrtarë të lartë të shtetit Kosovës,
të cilë sigurisht që kanë luftuar për qlirimin e Kosovës, por pastaj gjërat ndryshuan, që e thamë në kanjerë si Elbana gjata që thot dhe ndryshoj gjithshka, dhe thot lakmia për para, lakmia për pasuri të pakontroluar i detyroj thuja se ata që të bëjnë gjërat të tila për cilat besoj që nuk është as pak në regu. Pashdoj me rastet veç e veç. Për mu është krejt, okej, po. Po filloj me rastin zëtigashit të Ramush Haradinajt, i cili vetëm 3 euro gjys ka paguar për një ari tuk, e që në procesin privatizimit në mars të vitit 2010, po flasim, ku përmes metodës spin-off e ka fituar që në këtë vlirë të blirë një ari tuk, ku gjithsej me 70.000 euro ka blirë 198 hektar. Po shë që na mund të flasim për së cilin rast veç e veç, por besoj që në përgjithësi gjithë kanë vepruar njëjtë ata cilët kanë privatizuar asetet Kosovës, por në këtë rast çështja duket që interesi juaj është për tokat Kosovës. Meqense ne e dim, do thotë janë të shkruar, janë dokumentacionet për privatizime, nuk besoj që asë venin ma të varfu në ruzlin toksor, që dikush mund blej toka të një vendi me çmime prej 1 euro, sepse ka pas raste dhe ma drastike, që tokat janë privatizuar me 1 euro arin, sa kushton të thjesht, themi kështu, një lang i thjesht që blejt Kosovë, apo qëfar e do që ata që nashojnë mund të imaginojnë qëfar ka në shtëpit e tyre që vlejt 1 euro. Të thotë prej gjërave ma pak të rëndësishme, prej gjërave që i konsumoj mjë gjatë ditës, për ndoshta gjatë orës, dhe ka që vlerë, ka si pasyre vlerë një ari tokë. Këtë loj blerje, cila me të vërtit me një shumë të vogël parash, që janë blerë hektar tokë. Për shembul, kjo studio e a juj, këtu unë nuk jam sigurisht inxinjer, po pjesën ku jem të foljën edhe te, po supozojnë që është 10 metra me 10 metra. Kjo është një ari tokë. Të thotë dhe blerë prej 1 euro, të thotë 1 euro, pra për thëmë, kushdo që na shef mundet me krasu me ate që kanë shpi, të thotë, shka do që e meraj një produkt, thejmë një qokoladë, apo dishka matë vogël, që është 1 euro, ka që ka vlejt një ari i tokës Kosovës që e kanë privatizu. Dhe dalimi është jashtëzakonisht i vogël, pa marë parasysh që dikush ka privatizu me 3.7 euro, dikush ka privatizu me 5.7 euro, dikush ka privatizu me çmime pak matë larta, apo pak matë vogla. Si ka mundur të privatizimi, ato që i kemi pasi telebingo ka qenë krejtësisht të aranzhuara. Dhe thëtë ka pas situata të lloj-llojshme të makinacioneve, të krimeve që janë kryer gjatë privatizimit, një për shembull me vite tëra ka funksionuar, për shembull, unë blej një aset, dhe aseti mund tjetë me të themi me 100 mijë euro, apo po themi 1 milion euro. Dhe blej një aset për shembull një pjesë të televizionit juaj. Dhe unë heqi dorë dhe pastaj çmimi i dytë mund tjetë, themi kështu, 10 herë apo 100 herë më i lirë dhe blej një jo. Dhe krejtësisht ka qenë e leqme, përveç që është detyruar një avans që është lanë, faktikisht një avans të thëtë që është lanë, herë është këthy dhe herë nuk është këthy dhe makinacionet të tila kemi pas me vite e vite të tëra. Dhe thëtë i dytje ka fitu, jo i pari, apo i treti me çmime të lojlojshme favorizuse. Ju po thuni se kanë qenë të leqshme, dhe janë blirë, po tash arduhet njëre me to. Unë nuk thashë që kanë qenë të leqshme. Unë thashë që aspekti formal, sepse diçka që e dim gjithë ne, gjithë popullet den për malverzimet që janë bo, dhe thëtë keqë përdorimet në aspektin tonë, në aspektit qytetarit Republikës Kosovës, kanë dhëllë qysh prej ditës parë, kur janë privatizuar në mnyra të kriminalizuara, me çmime qesharake, fyse për tokën e Kosovës, ku një pjesë e tyre, sigurisht që nuk do të themë emra dhe me mbi emra, janë mburën edhe sëtë se kanë luftuar për tokën e Kosovës, të cilën pastaje kanë privatizuar me çmime fyse. Do thotë, nëse ti privatizon diçka që është me të vërtit fyse, me 1 euro, me 3 euro, me 5 euro, me 7 euro, por ka dhe situatat të tjera, do thotë, ku dikush ka privatizuar një tokë, me çmime qesharak të vogël dhe pastaj ja ka shitë vetë shtetit, me çmime qindra fish më shtrejt, do thotë, këtu keqë përdorimet dhe shfaqja e dashuris ndaj shtetit Kosovës, e dashnis ndaj shtetit Kosovës ka qenë figurative në për emisione televizive dhe prapavia e privatizimeve të grupeve të interesit ne asë që i kemi pa. Me dhe që... Me dhe të zotë i kashit që kanë pasur njerës në pushtet edhe prate arsye kanë... Jo, kanë pasur njerës të vetë në AKM, apo pastaj në AKP, njerës të vetë të cilt me ato si telebingo, i kanë tërhequr fitusit, cilt kanë deshë, cilt maheret janë identifikuar, cilt ka pasë
edhe presione për të tërhequr nga tenderat të ndryshëm, dhe thot kanë qenë të sinjalizuar se kush do të fitoj dhe është pak me rëndësia. Ka fitu dikush për shembull në emrin e juj, por në prapavi është krejtësisht dikush tjetër apo në emrin tim, dhe pronarët e vërtet në shumicën e rasteve nuk janë paraqitur kur. Do thot këta emra që i përmendët se janë emra publik. Sa Ramush Haradina, ajo është e vërtetë sepse nga ky raport të cilin e kemi siguruar në ISA të vënë AKP-ja, po, Nasim Haradina, Ramiz Kermendi me Elkos, vëllai Recep Selimit, Ila Selimi, dhe shumë raste të tjera që me të vërtetë me shumë më shumë tulta parash kanë blerë toka. Edhe me të vërtetë me hektar shumë e vërtetë në numër, por kjo, ka ndodhur ndoshta që ju është lejuar të themi blerja këtyre tokave se janë friguar nga dikush, apo pse dikush nuk ka shkuar se pas ligjit. Kanë qenë të reguluara, dhe thëtë mënyra e manipulimit ka qenë fare lehtë, sepse i kanë pas fillimisht njerës e tyre, pas taj kanë mund të jenë të shënjestruara tokat saktuara, dhe në ata zarfat e famshëm që pëthëm për satën herë si telebingo, dhe thëtë kur janë tërhequr, fitusi është kë, pas taj shumicën e rasteve dikush ka hequr dorë, që ta fitoj dyti, treti me çmime krejtësisht qesharake. Qartë, pa, nuk duhet drejtësia të merret me këto punë. Po folëm shumë shpejt, po duket dot. Dhe përveç këtyre emrave që i përmendëm dhe që ishin në kronikën e juj, ka edhe dhjetra e dhjetra emra të tjerë që nuk i dim, sepse Kosova ne i themi në aspektin që është shtet i vogël, por nuk është shtet i vogël nëse ka pas kaq shumë keqpërdorime, dhe unë nuk po them që gjithçka ka qenë kriminalizuar, po shumica prej tyre po. Dhe nëse e merrni për shembull në vendet në qendër të Prishtinës, se thash ajo më monstruoze që na dhem sepse shohim një godinë, do thotë një godinë themi kështu kushtimisht madhështore, apo një godinë i cili ka vlera arkitektonike apo është simboli i qytetit Prishtinës dhe për 22 vite mbetet e zbrazë, thotë ka qenë qëllimi i keqpërdorimit, sepse përveç se nuk është përdorur, është trujtur për dikë të veçantë i cili duket që nuk ka arritur kur që krejtësisht në mënyrë të leqme apo faktike që ta blej. Dhe ka dhe pjesë të tjera, për të flasë vetëm për Prishtinë, ku fabrika për shambull janë transformuar prej fabrikave të prodhimit në toka ku janë ngritur godina me dhjetra e dhjetra kate, që pastaj një pjesë e tyre është tentu prap t'ju shitet qeverisë, pastaj me presion të vetëvendosjes janë tërhequr dhe janë malverzime kaq shumë ta sa që një njeri nëse vetëm këto të mdhaja që i den mendon që po ku jemi ty e tuaj dhe çfarë vendi është ky, dhe mas shumë ti dhem kur ata cilë të kanë luftuar për Kosovën, pastaj vinë situatë të tilë që të bëjmë privatizimet të tila dhe pastaj thiren se këto janë krejtësisht legjshme. Me siguri që nëse shohim aspektin e letrave, të dokumentacioneve, të kontratave, ata në njërë formale duken edhe që janë tila. Por diçka që të gjithë e dim që nuk mundet me qenë vlera e tilë, dhe thotë këto janë blerjet kriminalizuara, pa marë parasysh që a janë buluara me letra apo jo. Dhe aja që duhet them, dhe nuk pe harroj, sigurisht që duhet ketë një hetim, për se cilën pronë të shitur dhe duket që ajo më e mira shitur dhere më tani, dhe thotë kemi pas dikun rreth prafërsisht 3.000 sete që kanë dalur në shitje për këto vite, 17 vite që funksionon agencioni privatizimit Kosovës, më herës për përmendëm, si është qujtë se ndoshta edhe nuk është rëndësishme, por në thashë se ajo që është qesharake, që dhem pak kinëse në mirë besim. Më falë, po televizionin e juj pëshes për 1.000 euro, po kritë ka qenë mirë besim. Dhe tash televizionin juj, po supozojmë kalon në emrin tem. Po me letra kretë është okej, se ju ma keni shritu në komble, edhe pasaj këj televizion apo vlenë 10-10 miliona euro, për shambull. Dhe duhet këtë një hetem dhe nuk duhet kemi super prokuror. Dhe thotë prokuror që janë gjeni një, prokuror që janë, dhe thotë që kanë tepër dijet mdhaja juridike, që janë të stërvitur në Amerike, në Anglije, në Gjermani, ku i kemi që prokurorët, avokat dhe gjyqtartë për vitet të tëra, dhe që USAID-i, përsa që ishtë ambasada Amerikane, ka dërgu prokurorë me të vërtet për t'i specializuar, nuk duhet kemi prokurorë të tilë, po se cili prokurorë normal, që ka dy ditë pune, kër i shek këto kontrata, kër e shek vlerën e tokës reale, sa ka vlejt e shek që kanë qenë keqpërdorime. Pastaj që është edhe më tragjike, kemi pas rastes, po akum prizmin tim që njerës edhe janë vra për shkak të dyshimeve që kanë qenë të involvuar në shitje në asetëve të Kosovës, dhe ideja ime, apo unë që mendoj atë, ka qenë rasti i Dino Hasanaj. Dhe thëtë një person që në prizmin tim është vra, është ndruar pastaj me ekspert mjekësisë ligjore dhe gjërat të tjera se kinë se vetë vrasje, dhe nuk besoj që dikush mund
ta vërtetoj atë që dikush mund ta vetë vraj veten me 11 goditje me thikë dhe ata dy në pjesë vitale në zemër dhe në organet e tjera, por ata ekspert kanë tituj edhe sot të mjekësisë ligjore, punojnë një pjesë e tyre ende aty. Dhe pa, ka dhjet... qarë ka shkuar krimi edhe korupcioni, që faktikisht të ndodhin këtu, shantajët e gjitha këtu, zotri Gashi, sepse qa... është kjo rasti dinas sanajt i cili ka ndodhur, pasi që edhe ka qenë kryeshef në vitin 2018, ka qarë ka shkuar krimi edhe korupcioni që të ndodhin këtu gjëra. Rasti Dino Hasanajt mundet sot fare let dikush në Google dhe thot të vërtetoj që ai ka dhënë dërheqin njerë. Dhe thot, deri sa ishte në pozicionin e drejtorit të agencionit Kosovar të mirë besimit, dhe thot, në atë periud kohore, apo të privatizimit, sepse datat e sakta s'mund t'i gjejmë tash momentalisht, dhe thot, ai ka dhënë dërheqje, pastaj është kthy në funksionin e njëjtë, ka pas aludime, dhe thot, edhe për privatizimin e hotelit Grand, ka pas sipas tij shantazhe, pastaj janë përmendur emra bombastik, dhe thot, që kanë kërkuar, kinse ka kërkuar ai një shumë të madhe të rishfetit, janë përmend miliona euro, dhe përfundimi, tragedia, dhe thot, ka qenë vrasja e tij, prizmin tem, unë pëtham sepse kam thonë kështu për shumë herë, dhe është paraqitur ai rast është mbyllur, faktikisht si rasti vetvrasjes. Dhe tash paramenonet që familja e ti e ngushtë ka qenë atë që friksuar, sa në zyren ti me kanarë disa herë, dhe thëtë edhe vlau i ti prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe vlau tjetër që punon në gjykatën themelore në PEI, edhe bashortja e ti, dhe në fund kanë deklaruar, unë pëthëm publikisht, ndoshta hera parë në televizion dikun, janë friksuar që autorizimin e përpiluar nuk kanë guxu me nënshkru. Thjesht ka qenë një vjetori i vrasjes së tij dhe kanë deklaruar thjesht që friksohen, që si pas tyre kanë një frikë që nuk mund të spjegojnë dhe nuk e kanë nënshkruar. Dhe kërkesat e mija kishin me qenë dhe të krejtësisht të natyres tjetër që të vërtetohet në mënyrë shkencore me ekspertizat të tjera se Dino Hasanaj është vra. Kërkun botën e civilizume, po edhe natë që nuk është e civilizume, dikush që në qëfar do rrethana të dyshim të avdes, nuk vërroset mas 3 orve, apo 4 orve, pa marë parasysh që ato kanë qenë thirje, kinë se në aspektin e religionit musliman, se sa ma shpejt që është e mundshme duhet të ndjerin apo të vdekurin me vëros. Ato kanë qenë pretekse, që kur kemi të bëj me rastet të vdekje së dyshemt, nuk ka rol aty religioni është i krishten, apo musliman, apo budist, por duhet kryen edhe ekspertizat të tjera. Dhe është e pa mundshme që dikush të besoj, dikush që është normal, që mundet me besu që Dino Hasanaj është vetë vra me një ekspertiz të ekspertve të njëjtë, të cilët në land ku kam punuar, unë i kam demantuar për shembull rasti tjetër i dhëmshëm, një periudhë kohore pas Dino Hasanaj, ka qenë rasti Sopa, të cilët Hamdi Sopa ka qenë i zyrtar në zyren e kryeministrit Hashim Thaçi. Do thotë nuk ka qenë kabinet, po ka qenë një gazetar i cili ka punuar në zyren për media. Dhe pas rastit të Dino Hasanaj është thënë prej, do thotë, janë arrestuar, gruja e ti, dy vajzat e ti kinë se kanë vra. Dhe një pjesë e këtyre ekspertve kanë bërë ekspertiza, kanë dalë televizor, i kanë përvjel mangët, dhe thotë jo si unë se smuj me përvjel, se kam edhe setër edhe këmish, edhe kanë thonë kjo është vrasje dhe pikë. Pastaj, me kërkesën time, dhe thotë është rasi që kam qenë unë, nuk përflas për vete, për për ata, keq përflas për ata, po jo mirë për vete, për shkak se kanë qenë prokuror të huj të cilët e kanë përcjell këtë rast dhe janë bë ekspertizat të tjera, jo vetëm ekspertizat e institutit mjekësis ligjore, që deshten me mbyllë dhe thotë si rast të vrasjeve, pastaj ekspertiza e dyte e uleksit e vërtetoj që nuk ka mund në asni variant me qenë vrasje, pastaj ekspertiza e trejt që e dërgum në Londër, që e vërtetoj ekspertizën e dytë dhe thotë që s'ka lidhje kjo me vrasje, dhe ekspertiza e katërt të dash me bodh jashtë ligjshëm edhe në ekspertizë të katërt me qenë se nuk kishin guxim prokuror tonë me mbyllë rastin që e dishin ma mirë se unë, dhe ekspertizat flitnin që nuk kemi të bëjmë me rast të tilë, të vrasjes. Dhe loja ishte kështu. Rasti i Dino Hasanaj, ku një pjesë e madhe e qytetarëve të Republikës Kosovës besën që ka qenë vrasje, e mbyllën si vetë vrasje. Rasti që ka mund tjetë më skeqti vetë vrasje, për besojmë që ka qenë incident, ku personi ka jetu në katin e 9 të shtëpisë vetë, dëshërun me mbyllë si vrasje, por nuk mujten. Dhe shka është dhe ma keqë, se tragedit të na nuk mund është me besu se që farë ndodhin. Përveç që ishin njësia e hetuzve të policisë Kosovës të njëjta, si në rastin Dino Hasanaj, ishin prokuror të njëjt, edhe shkashtë dhe maketë që ishin edhe një pjesë të avokatëve të njëjt, dhe të thëtë rasti
u tentu më mbyllë sikur këtë rrethin e juj, këtu që e kemi në tavolinën e juj, dhe ishte rast ku krejt ata që ishin të implikum, ishin thujase të njëjtë. Dhe thotë, dhe fatmirësisht u mbyllë këtë rast, mirë po, ata që deshten me mbyllë, si rast të vrasit, po të flasë për rastin sopa, edhe sot janë punë të njëjtë. Do thot, asë nuk janë dalë në ata televizora që i përvjeshin mangët e që ishin kjo është vrasje, që me kërkus pa ku falje, dhe familjarët e tyre i prunën në situatë tepër trantë, tash është në Shtajran dhe është vonë, me folë ku dy vajzat e ti, faktikisht i sëllën pozitë, se kinë se kanë vra babajnë e tyre, dhe ishin gati për ta detyruar nanën e tyre që të pranën të dishka që kinë se ka bërë, për ta shpëtuar jetën e vajzave tyre. Dhe thot, ishte situatë të i për eranë. Dhe asë kushtu dhe përgjithsi. Po këta veç për ta lidit me që është jetë... Po këta vet janë prokuror, dhe vet janë hetuse, dhe vet janë gjyqtar, edhe thash që këta e vetë, dhe thët, dhe tash i merë... Si duhet të regulohet pra këj proces që përdovin më kësë i raste? Jo, dhe se shkon ti edhe i shë, dhe thët, atu këto rast jenë të mbyllura, dhe pra për thëmë për ndërlidhe, se s'pega bëj temen, nëse në rastin sopa janë kry 4 ekspertiza, edhe rasti ka dalë që nuk ka qenë ashtu si që ka pretendu policia, prokuroria dhe gjykata, atëre pse nuk u bo një ekspertize dytë spaku për Dino Hasanaj, sepse nuk e huqa temen, sepse rastin sopa për ndërlidhi me rastin e Dino Hasanaj. Dhe nëse, sepse kanë qenë eksperte njëjtë, do thotë nëse kanë gabun një herë, që të thotë thojza kanë gabu, se kritë kanë bëtë qëllëmshme, në rastin sopa, po qysh pas kanë gabu të njëjtit me emrë dhe me mbi emrë, në rastin Dino Hasanaj. Kështu që privatizimet janë mundu që të mbulohen edhe me rastet të tila, kaq të dhëmshme sa që është diçka tepër e trishtueshme. Pra ata që na shohin dhe posaçërisht një pjesë që ka përcjell rastin e Dino Hasanajt, është e vërtetë që FBI këtu ka arë sepse ka qenë shtetas amerikan, që mësë me i metë bërë zikush me thonë që unë veç po flasë se po muj me folë. Ata vetëm e kanë thonë që procedurat që i kanë kry këta, kryen edhe atje, po nuk kanë bënë ekspertizë shtesë. Dhe thotë, trupi ti asë njerë nuk është kontroluar, dhe thotë në abduksion përveç ekspertve të mjekësisë ligjore tonë që në shumicën rasteve e kanë huqur qëllimisht. Pastaj mësë me ndërlidhë që këta ekspert janë të njëjtit, një pjesë e tyre, edhe në rastin e Astrid Deharit, i cili rast, ata deklaranin, dhe thëtë krejtësi situatat të ndryshme, pastaj deklarimi i prokurorit Syl Hoxha që do të mbyllë për 13 ditë si vetë vrasje, është viti 5, dhe thëtë për vrasjen matranë Kosovës, sepse ka ndodhur në burgjet e Kosovës, e kanë vra vetëm për shkak që ishte aktivisti lëvizjes vetë vendosje, dhe tani në vitin e 5 nuk për mbyllin, se s'po mujnë me mbyllë, për shkak se bolli i kanë manipulu provat, po prapë se prapë jemi në rrugën e gjetjes së vërtetës shkencore, se atë të vërtetën faktikish ne e dim, por duhet jetë edhe një vërtetë shkencore, që po presim që të vijë edhe një ekspertizë shtesë e institutit Zvicran, dhe që prokurori i qështjes fare nuk përgjigjet për ma tepër se 7-8 muj, sepse ka pas manipulime, dhe thëtë kur kemi shku në qendrën e paraburgimit në Prizren, ku janë pa aty edhe dyrë të fsheta për cilat shumë herë kemi folë që ndërlidhen me zyren e drejtorit të burgut, pa kamera, pastaj dyrë të tjera që në kuadrë të këtyre dyrëve të fsheura që ndërlidhin burgun e Prizrenit me stacionin policorë në Prizren që janë një muri i ndonë dhe qështit të tjera. Zoti Gashi, pokalojmë tani tek një tem tjetër, pasi që edhe jemi në minutat e fundit, si gjithmonë koha për na shkon shumë shpejt. Të flasim për akuzat politike të opozitës, drejtuar kryeministrit Albin Kurti. Është thënë e stërthënë këto ditë se Albin Kurti nuk personifikon luftën shërimtare të Kosovës. A është më pak patriot Albin Kurti se sa kryeministrat e kaluar, dhe a është i shantazhuar nga Beogradi si që kishte kërkuar së qarrim edhe lideri AKP-s Ramush Haradinaj? Shta, unë besoj që këto deklaratat zëtit Ramush Haradinaj nuk i bëjnë dirë mas pari ati, ati personalisht, sepse janë deklaratat që nuk duhet asë të komentohen, sepse janë në nivel të se cilit njeri i cili e din historinë dhe dhimshme edhe të Albin Kurtit, i cili është marrë nga zyrat e Adem Demacit, dhe nëse dikush ka dilema se kush ka qenë Albin Kurti gjatë periudhës kohore të luftës, duhet fillimisht mendoj kush ka qenë Adem Demacit.
Nëse Adem Demaci ka tradhtu i drejsat e shqiptarve të Kosovës, atëherë i pas ka tradhtu edhe Albin Kurti. Dhe këto deklarata do të janë të niveleve të ulta politike që nuk kanë kurfar vlerë dhe kurfar domethënie. Është e mjerueshme që pastaj deklarimet lloj-llojshme dalën jashtë kontrollit, u komentu edhe arrestimi i Ramush Haradinajt në Francë, gjë që unë besoj që gjithë e dimë, është edhe vendimi i shkruar që ai në Francë nuk u dërgua me fletares të Interpolit nga Serbia vetëm për një arsye. Do thotë sepse arsyeja ishte që nuk mund të sigurohet një gjykim i drejtë me dokumentacionet të Serbisë kur ishte Serbia palë ndërluftuese me pjesëtarë të UÇK-s. Dhe nuk besoj që i bënder as atyre që përmendin qëndrimin e Ramush Haradinajt për më tepër se 4 muaj në Francë, dhe këtë çështje mendoj që nuk na bëjnë nder askujt që jemi shqiptar me përmend gjëra të tilla të paqenura. Albin Kurti ka qenë dënuar 15 vjet burg. Edhe i ka mbajt më tepër se 2 vite dhe është liru me presionin e bashkisë ndërkombëtare, po s'është liru vetëm Albin Kurti, janë liru me qindra shqiptarë që janë marrë, janë kidnapu gjatë luftës, janë marrë në burgje. Kështu që mas pakti mbjen mu me mbrojt figurën, apo themi kështu pastërtin e figurës e Albin Kurtit, sepse janë gjërat të tepërta të panevojshme. Albin Kurti ka punuar në zyrën Adem Demaçit dhe i kemi tashëp i bje prapë si një loj mbrojtje. I kemi deklaratat e Suleman Selimit, komandantit shtabit përgjithshëm të UÇK-s, që Albin Kurti ka qenë pjesë e UÇK-s, që ka dashtë ndalet në Likov si luftari UÇK-s, por që vetaj si komandant i shtabit përgjithshëm të UÇK-s dhe të tjerët e kanë konsideruar sa i ka një punë krejtësisht specifike, ma transishme, dhe e ka qenë që tjetë pjesë e stafit të zyres në qendër të Prishtinës të Adem Demaçit. Dhe historia e luftës së e involvimit në si përfaqësues i UÇK-s në zyrën Adem Demaçit, nuk besoj një njeri që i ka më tepër se 20 vjet që nuk e den për Albin Kurtin, por edhe ata që i kanë më pak se 20 vjet mund t'i shohin, sepse në periudhën kohore kur Kosova veç arriti në fazën e luftës, ka pas incizime, janë gjithçka të dokumentuara dhe Albin Kurti është një prej atyre që ka vujtur më shumë në burgjet serbe. Kështu që është e tepërt, janë krejtësisht e panevojshme, por duket që jo ajo kokaina e Lipjanit, a din, por duket që pushteti Qenka do thotë diçka që krijon varfëri më tepër se çdo lloj opiumi dhe këtë kanë dhënë të tjerë më të mëshëm son. Kështu që lufta për pushtet duhet të jetë fair play, qytetarët e Kosovës nuk kanë mund thjen të tillë, që të sipas dikujt të manipuluar dhe të votojnë 50.2 qytetarë të Republikës Kosovës për vetvendosjen për Albin Kurtin. Në mes të tyre jam edhe une, dhe nëse mbi 50% qytetarëve të Kosovës kemi gabuar, prapë se prapë e lejojmë Albin Kurtin që ta vazhdoj mandatin e ti dhe besoj që ka me qenë dhe është kryeministri më i mirë, i cili më shumë ti punon për Kosovën dhe nuk ka grupet interesit prapa vetës, nuk ka gjëra dhe të privatizimit që ishte pjesa e juj e misionit që ndoshta unë devijova në raste më të randa që i përmenda raste këtë katastrofale që ka ndodhë edhe për shkak të privatizimit dhe mendoj që të gjithë ne që kemi vjetu Albin Kurtin, e shohim mas 4 vjetëve 8 apo 12 se si do të veproj. Ndërsa kritikat, unë besoj që ja u dhaj shumë mirë, dhe thot, ja u majti një fjalem ku tha që prej ti të marrin ide, dhe thot se si ta kritikojnë, dhe jo vetëm gjëra që të thuën pa kur farbasë. Po për, ka dhe deklarata të tjera, vetëm dhe kjo për fund, ka deklarata nga ish deputet që kanë akuzuar kryeministrin Kurti se e kishte kërcnuar ish presidentin Hashim Thaçi me vdekje në rast se nënshkruan marrëveshjen e Rambujes. Cili është komenti juaj për këtë? Unë nuk besoj që ka gjëra të tilla dhe nuk besoj që, shqyqa, fuqia politike e Albin Kurtit ka qenë jashtëzakonisht e madhe, sepse ka qenë në zyrën Adem Demaçit. Nëse pas ka kërcnu Albin Kurti Hashim Thaçin me vdekje, atëre pas ka kërcnu vetë Adem Demaçi. Por na e dim raportet intelektuale, raportet kombëtare në mes të personave që po i përmendëm, në mes të Hashim Thaçit, Adem Demaçit, Albin Kurtit, janë krejtësisht të ndryshme, janë nivele të ndryshme dhe nuk duhet këto gjëra që të përdoren vetëm për klikime apo vetëm për të thënë diçka për ta njollosur Albin Kurtin, dhe besoj që është e kanë tepër dhe këta nuk po mund më shëru
prej asaj që kanë përjetuar një shok me 14 shkurt këtij viti. Do thotë janë bërë bashkë, gjithë kanë humbur dhe duket që kanë mbetë tepër gjatë pushtet. Nëse në pushtet kanë mbetë më tepër se 21 vite dhe nuk e kanë pa që nuk janë më, do thotë nuk janë thjesht taft me udhëheqje me Kosovën, sepse Kosova ndryshon permanent dhe kjo Kosovë nuk është tani e vitit 99. Është krejtësisht një situatë tjetër, qytetarët e din edhe kanë pasë se kush vepron drejt dhe kush jo, dhe besoj që krejt ta duhet të lirohen nga këto paranoja që ja kanë kriju vetë vetës për 21 vite dhe duhet kfjellën edhe me pa që kanë humbë jo njëherë për njëherë për gjithmonë. Atër, zotë Gash, ju falendroj shumë që ndatë me një gjitha këto informacione, dhe pse nuk ishte gjitha për AKP, ishim me të vërtit informacione të rëndësishme që duhet të adim publiko. Mësme të metë bërqë, gjithka shka kanë dhovë në AKP, përveç aty në dokumentacione që i kanë djegur, tokat janë këtu. Tokat që i kanë ble me 1 euro, 3 euro, 5 euro, 7 euro, janë Kosovë, nuk janë asë Gjermania, Zvicër, fare letë mund djetë e vërteta. Atër, ju falendroj edhe një që ishte sot pjesa A23. Shikues të nderuar, ne po vazhdojmë me një blok të shkurtër marketingu dhe do të kthehemi përsëri në studio me sportin. E shikues të nderuar, jemi rikthyer në studio, por tashmë me kolegën time Natalia Tahirin, me të cilën do të diskutojmë më shumë rreth sportit vendor dhe ndërkombëtar. Përshëndetje Natalia dhe mirë se erdhe në A23. Përshëndetje Flaka, faleminderit shumë dhe gjithmonë kënaqësi të jemi ty. Atëherë Natalia, sot selektori i Kosovës për futboll Bernard Shalland ka mbajtur një konferencë për media, i cili ka folur më shumë për micuret e qershorit, por gjithashtu edhe për lojtarët të cilët do të jenë pjesë dhe ata të cilët do të mungojnë. Na tregon më shumë rreth kësaj konference. Në fakt Flaka Shalland ka folur shumë pak për micoret me San Marinon e Maltën, por më shumë ai është fokusuar tek pjesa që të arsyetoj ardhjet e reja dhe sigurisht ata që nuk kuftuan apo edhe mungojnë. Ai ka folur pse e ka ftuar Dakun edhe pse njëherë nuk e kishte ftuar atë, pastaj për Andizëqirin dhe sigurisht edhe për reagimin e Bernard Berishës, ku ky i fundi një ditë më parë kishte akuzuar selektorin se pse nuk e ka ftuar. Atër, për më shumë informacione, do të ndjekim tani raportin e përgatitur nga kolegja jone, Leona Paderiko, dhe do të shohim më shumë rreth konferencës së mbajtur nga Bernard Shalland. Mirlin Dakut i bëhet një vend në kombëtarin e Kosovës, për miqësoret me San Marinon e Maltën, javën e ardhshme.
përzgjedhësi kombëtar i Kosovës në futboll, Bernard Shalland, të premten ka dalë në konferencën për shtyp duke dhënë detaje për miqësoret, të ftuarit, mungesat dhe refuzimet. Daku ishte paraprak për miqësoret e Kosovës në Antalya, por për shkak të mungesave, golashënuesi më i mirë Superligës me 31 gola, është ftuar dy ndeshjet e para të qeshorit. Players, we can take more, but... Kemi disa futbolistë të rinjë, të cilët kanë karakteristika interesante. Një ndër ata është Daku, e në këto dy takime do të jetë një rast i mirë për lojtarët që të tregojnë veten. Trajneri Shalandës ka deklaruar se në këtë ndeshje miqësore ka grumbulluar futbolistë të rinj, pasi ato duhet të ndëshmojnë veten, si dhe të rrisin konkurrencën brenda ekipit, e një ndër ato do të jetë Astrid Selmani. It's not necessary. Na duan futbolistë të rinj për të parë konkurrencën brenda ekipit, prandaj kam ftuar edhe Astrid Selmanin, i cili do të na bashkohet me vënë në ndeshjen e dytë. Një nga lojtarët që pritet i bashkojë Kosovës ishte edhe Andi Zeqiri, por ai zgjodhi të jetë pjesë e lojtarëve të ftuar nga Zvicra. Zvicerani tha që kishte folur me atë dhe familjen e tij, por situata është se secili lojtar tani zotë rën nga dy pasaporta, por ai nuk e ka ndër mend të lus askënd. Me Andi Zeqirin kam folur dhe familjen e tij. Nuk jam i kënaqur as pak që ai është në Zvicra, sepse Andi është një lojtar i së ardhmës për ne. Ende asgjë nuk ka përfunduar, por mbetet të shihet. Në fund të fundit është vendimi i Andit. Bernard Berisha ka qenë lojtar i rallës i pakënaqur me trajnerin te kombëtarja, derisa i ka reaguar edhe në rrjetet sociale për mos ftesën, për të cilën përzgjedhësi ka thënë se secili ka të drejtë të shkruajë çfarë të dojë. But about all the cases, because we have other... Nuk mund të flas me secilin lojtar për t'i shpjeguar pse nuk luan në këtë ndeshje, pse në këtë e pse në atë. Kur një lojtar vendos të përfaqësoj vendin, duhet ta di se duhet të pranoj stolin, të pranoj tribunat dhe gjitha. Shalland ka folur pak për ndeshjet miqësore. Kosova me 1 qershor do të luajë në stadiumin Fadil Vokri për San Marinon, ndërsa me 4 qershor në Austri e pret Maltën. Me 8 dhe 11 qershor, një ekip i kombinuar i Kosovës edhe me lojtar nga Superliga do të zhvillojë dy miqësore në Turqi kundër Guinez dhe Gambis. E sonde Natalia, në mbrëmje, faktikisht kombëtarja ka mbajtur përgatitjen e parë në Fadil Vokri për miqësorën e cila po e pret në San Marinon. Pjesë e kësaj stërvitje flaka në fakt kanë qenë yt kryesore të kombëtarës, të cilët kanë mbajtur stërvitjen e parë, mirë po që nuk munguan as emra të rinj. Megjithatë, ekipi nuk ka qenë ende i kompletuar, pasi që mungojnë edhe disa lojtarë, mirë po që do t'i bashkohen në javët në vazhdim. Mirë po për më shumë shikues të nderuar, ne do të ndjekim pamjet nga stërvitja e parë e Kosovës sonte. Kombëtarja Kosovës në futboll të premten mbrëma ka pasur grumbullimin e parë dhe stërvitjen e parë në stadiumin Fadil Vokri, para ndeshjes miqësore të qershorit. Përzgjedhësi Bernard Shalandës në stërvitjen e parë ka pasur në dispozicion lojtarët kryesor të ftuar për dy sfidat e para, me 1 qershor kundër San Marinos në Prishtinë dhe me 4 qershor kundër Maltës në Austri. Yjeseve Dat Muriqi, Milot Rashica, Amir Rahmani, Arber Zeneli, Besar Halimi, Fidan Aliti, Mërgim Bojvoda, Hekuran Kryeziu, Lërim Kastrati, Samir Ujkani e Visar Bekaj ishin të gjithë pjesë e stërvitjes së parë në kryeqytet. Por atyre u janë bashkangjitur dhe futbollistë të rinj, si Mirlin Daku, Zymer Bytyqi, Blendi Idrizi e Destan Bajselmani. Futbollistët kanë punuar të ndarë në grupe dhe fillimisht me vrapime stërvitjet e lejta, me pas janë intensifikuar ushtrimet, ku ishin të gjithë futbollistët bashkë. Kosovës në këtë grumbullim, megjithëse ishin të ftuar, do t'i mungojnë portieri Aromori Qilënduar dhe Ibrahim Dreshevic, që është i prekur nga koronavirus. Në vend të tyre, përzgjedhësi i Kosovës ftoi për herë të parë Mirlin Dakun dhe portierin Betim Halimi. Stërvitjet e Kosovës do të bëhen të plota gjatë ditëve në vijim, ku pritet i bashkohen grupit dhe lojtarë si Herulin Shala, Astri Selmani e Bashkim Ajdini. Kosova pas miqësoreve me San Marinon dhe Austrin do të oltoj drejt Turqis, atje ku do të ndeshet me Guenin dhe Gambin. Natalia, po qëndrojmë ende në stadionin Fadil Vokri, ku sot gjithashtu të është zhvilluar një ngjarje e rëndësishme e futbollit, e për të cilën do të na flasësh ti tani se cila ishte. Po, në fakt ndeshja e barazhit apo dueli se kush do të qëndrojë në Superligë në sezonin e ardhshëm, u luajt sot ndërmjet Trepçës 89 dhe Dugaxhinit. Ka qenë një ndeshje shumë e fortë dhe po ashtu emocionale. Mirë po që e largojnë nga liga Trepçën 89 ish kampionin para 4 viteve, që humbi në penalti nga Dugaxhini i ligës së parë. Atare, për t'i përjetuar edhe një këto emocionet të ndeshës, do t'a shohim tani raportin e përgatitur nga loja e Trepçës 89 Dugaxhini. Një
Niset Mulaj, duka qime është në Super Ligë. Kjo është golit që ka vlerën e Super Ligës për skuadrën nga Liga e Parë duka qime. Ligën e Kosovës në futbol për sezonin. Ekipin nga Klina rikthehet në Super Ligën e futbolit, duke bërë befasinë e madhe në ndeshjen e barazhit. Skuadra u thequn nga Armendall, ku kam poshtu në penalti 389 për të siguruar pjesëmarje në Ligën Elite, edicionin e ardhshëm. Mitrovicasit që para 4 vjetëve festonin titullin e kampionit dhe ishin të paret që luajtë në arenën ndërkombëtare. Premten humbën duelin direkt për të qëndruar në ligë, për herë të dytë në histori të klubit. Në fakt, 89-shi ka qenë bizotrues së paku në pjesën e parë ndaj Dugagjinit në ndeshjen e zhvilluar në Fadil Vokrit të Premten. Pas rasteve të humbura, Mitrovicasit realizuan të paret me një aksion model, që e konkretizoi me gola Denis Shala, asistimin e Mujës pas gjysmë ore loj. Por të zgjedhurit e shpëtimi Drizit do t'i vuajnë gjatë rastet e humbura, në vazhdim të pjesës e parë dhe në fillim të pjesës e dytë. Kjo pasi Dugagjini nga ky rast realizoi golin e barazimit, kur Altin Merlaku kreu krejt punën dhe asistoi për sulmuesin veteran Labinot Osmani, që shënoi për 1-1. Osmani! 52 minuta loj, Dugagjini arrin të realizoi. Futbollistët e Trepçës 89 tentuan të shënonin golin e fitores, por rezultati nuk ndryshoi dhe ndesha shkoi në vazhdime. As në dy pjesët me nga 15 minuta nuk pati gol, andaj sfida duhej vendosur përmes penaltive. Dy penaltit e para të ekipeve, futbolistët i realizuan me sukses, por kapiteni 89-shit Muharrem Jashari është ai pari nga pika e bardh. Pas ti, gaboj edhe Basri i Dugagjinit, por dështimi radhës ishte sërish nga Trepça 89, derisa Klinasit realizuan penaltin për 2-3. Rahmani Trepçës 89 shënoi për 3-3, por penaltin vendimtare dhe me shumë vlerë për Dugagjinin e konkretizoi saktë Erblin Mulaj, duke siguruar fitoren skuadrës së tij dhe rikthimin në Superligë. Dallku bën mrekullin me ekipin e Dugagjinit në sezonin e tij të parë, pasi nuk mundi ta fitoj kupën, derisa drejtuesit e Trepçës 89 pas ndeshjes janë ankuar në gjyqtar.